ta doni veten, të investoni ke vetja juaj, të doni partnerin tuaj, sepse jam e bindur që nëse do të shikosh një vajzë, shikoj babain që ka dhe atëherë kupton se çfarë vajze është, pasi baballarët janë një mbështetje shumë e rëndësishme e vajzave, ashtu si djem një mbështetje shumë e mirë e nënave. Kur të sillni fëmijët në jetë si djalin dhe vajzën, edukojini njësoj. Edukojni dhe mësojni që ato kanë lindur si qenie njerëzore për të shërbyer vetes në radhë parë dhe pasaj të tjerëve. Mos i vendosni në roje fëmijët dhe mos pranoni të vendoseni në roje. Rregulloni marrëdhënien dhe kuptoni që nuk është vetëm jeta ose vetëm puna ose vetëm paraja prioritet, po është kënaqësia shpirtërore, është inteligjenca emocionale. Ajo që duhet ju mësoj që të bëheni të ndjeshme, ajo që duhet ju mësoj që të bëheni të kujdesshme, ajo që duhet të mësoj që të keni karizëm për të mos humbisni feminilitetin, ajo që duhet ju mësoj që të ruani një balancë midis formës dhe përmbajtjes. Ju mund të jeni shumë të bukura dhe mund të investoni shumë në pamjen e jashtme, por nëse në botën e brendshme, në zhvillimin tuaj, nuk do të arrini dot të investoni, atëherë Perëndia na ka bërë që për të fytyrës të kemi edhe gjuhën. Sa po ne hapim gojën, njerëzit nuk shohin më sa të bukura jemi, po shohin çfarë themi dhe çfarë do që të thuash lidhet me inteligjencën tënde dhe inteligjencën emocionale. Dhe mos harroni, nëse ju përpunoni mendjen, nëse ju jeni të lexuara, nëse ju kuptoni dhe krijoni, atëherë do t'ia trashëgoni këtë ADN fëmijëve, pasi shkalla e inteligjencës ke fëmijët trashëgohet nga nënat. Ndaj, nënat e suksesshme, nënat e ditura, nënat e mençura, nënat e zonja, nënat që lëvizin botën, janë ato që kur tundin ndjepin, lëvizjen dhe shtetin.